përveç turqishtës, sa gjuhë i fletë për më interesan? Gjuhën angleze, Në gjuhën turke dhe shqipën tonë. Po, qësh Turkja me hanin e Elezit? Nuk, cila është, adem, nuk se vijone... Që janë Prizren? Po, në Prizren i shkon shumë e zakonshme, po edhe në qytete tjera i shkon, po shkup i afer, po shkup nuk abre shumë, bashkë për më interesan. Apo vetëm serialit janë? Janë vetëm ato serialet që mu si fëmim kanë të rjekë. Edhe më thonë të në konë, kur e shaqë edhe familja dhe kretë po këqyre në serialit turke, normal që edhe fëmija ndikot prej saj, po më prej Mehmet Kosovës që ka njësë me lujt, edhe kretë firma tjerë që janë transmitu në televizionet tona, më thonë i kumë për cilë edhe kumë fillu me mësu edhe gjuhën. Tash, vazhdojmë i për cilë edhe në kanale turke, por normal, pa përkëthem si tashmë vëtë që e komësu... Ti nuk po mujshë me umarë vesh me këta të Prizrenit, se ata e flasin osmanlishtën, është të përgja? E komë vrejt, përshkak që më ka ra dhe në Macedonia, tjeme, disat nga gostivari, folin pak turqisht, po onë është shumë pak që i kuptoj edhe ka njerë, thamë, a onë s'jom të ditë mirë turqisht, a nuk po mojë më kuptu me ta, dhe ka njerë në mes të ingu kështu edhe e din që onë e jom komplet në ndryshë, se në seriali e folit një gjurë shumë të mamë turqe tani, standartin, dhe shë atje është folë osmanli edhe te për e vjetër. Qysh mi thonë,